Punimet për ndërtimin e gasjellësit transadriatik pa plajnë të nisura 2 vjet më parë kanë hyrë sot në një fazë të rëndësishme atë të shtrimit të tubacioneve që në total do të përshkojë 215 km në të gjithë Shqipërinë. I pranishëm në ceremoninë e inaugurimit në Fier, kryeministri Edi Rama tha se ekonomia shqiptare do të përfitojë në 20 vitet e ardhshme rreth 1 miliard euro. Te bëri me dije rinegocimin e kontratës me kompaninë për të përfituar njësoj si fqinjë jugor, ndërsa i faturoi qeverisë së shkuar përgjegjësinë për këtë boshllëk. Numri i punësuarve do të rritet në 4200, ndërsa ekonomia jon në 20 vitet e ardhshme vetëm nga ky projekt do të përfitoj mbi 1 miliard euro. Kemi trashëguar një marrëveshje e cila kishte një boshllëk maf për përfitueshmërinë direkte dhe simetrike me vendet e tjera dhe jam mirënjohës kompanisë. Nuk ka refuzuar, por përkundrazi, ka pranuar të negociojë intensivisht. Kryeministri nënvizoi se fal këtij projekti strategjik do të rivjet në punë termocentrali Vlorës. Ndërsa Ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri tha se synimi në të ardhmen është ngritja e një kompanie gazi shqiptare. Dy muaj të ardhshme ne do të kemi një kompani tonën të gazit, e cila do të ketë edhe mbështetjen e TAP-it, madje do të ketë dhe kontratat e para, cilat do të jenë në shërbim të operatorit Transadriatic Pipeline, pra të TAP-it. Gasjellësi TAP i gjatë parafërsisht 870 km do të përshkojë Greqinë, Shqipërinë dhe detin Adriatik përpara se të arrijë në brigjet e Italisë jugore. Projekti pritet të përfundojë në vitin 2020.